Alban, atëherë, çfarë është pikpamja jote lidhur me Save Soil specifikisht? Çfarë duhet dinë njerëzit? Besoj se në shembullin se si duhet veprojmë, na mbuluan dy vëllezrit, tre vëllezrit, dhe atë që doja të thoja unë doja të ndalesha pak te metodologjia. Domethënë mënyra se si së pari mënyra se si ne trajtojmë tokën, bujqësia intensive dhe dëmi që shkakton. Domethënë një rast që po jap, kur traktori punon tokën që punon deri gjysmë metri thellë dhe e kthen sipër. Po e kthen gjitha gjërat organike, gjërat e gjalla, krimbat, ato që përbëjnë pjesë të tokës. Se toka është një gjë e gjallë, domethënë është gjë e lidhur. Ato thahen dhe vdesin. Dhe pastaj ne duhet i hedhim koncentrate, duhet i hedhim ilaçe që ta mirëmbajmë tokën pleve dhe gjithsesi. Atëherë, kush është zgjidhja? Zgjidhja radh parë është ne duhet të ikim nga mënyra e monokulturës të bujqësisë. Po, duhet ta kombinojmë bujqësinë tonë, të kemi ndryshmëri dhe të kombinojmë pemët me bimët e ulta. Dhe kjo do krijojë një imunitet, autoimunitet. Domthonë është si pylli kjo gjë që krijon autoimunitet dhe nga sëmundje dhe nga epidemitë. Po, sepse po ta mendosh, një nga problemet kryesore të shumicës personave që merren me tokën, me mbjellje, fermerët në përgjithësi, një nga pikat kryesore janë, me sa di unë, në ignorancën time në këtë fush, pra janë insektet, pra ato që i dëmtojnë, le të themi, bimët, kështu që e gjithë pyetja është si mund të gjesh mënyra insektet organike dhe natyrale për të mbrojtur. Janë dhe shumë, ekzistojnë shumë insekte që janë pozitive. Që po të jetë në harmoni, insekti, po, që shkatrojnë, nuk lënë që të shfaqen epidemit. Qofse shoqja është në harmoni në natyrë, epidemia do bëjë ciklin e saj dhe do mbarojë. Ne kemi hyrë në një mënyrë artificiale dhe duke vazhduar në këtë mënyrë do na duhen akoma më shumë ilaçe, më shumë pesticide, dhe kjo është një cikël që nuk mbaron derisa tokat shumë saktë. Dhe vjen e gjithë çështja pasaj te kjo pjesa që po thoshte edhe Elona e Clarenci që pasaj kemi deficienca ushqimore të jashtëzakonisht shumë të mëdha. Domethënë sepse toka nuk arrin dot prodhoi diçka, e prodhon frutin, por nuk prodhon një frut me apo një perim me vlera të duhura. Po. Tani shembulli është që ne si fillim kjo mënyrë jep shuma, jep sasi. Por nuk ka gjatësi, është si punë e drogës që t'jep një stimulim për momentin, për pasaj të tërheq poshtë. Absolutisht. E njëjta gjë ndodh dhe me tokën, njëjti fenomen. Atëherë, kush është zgjidhja? Si fillim është pak e vështirë, domethënë në fillim nuk do marrim fitimin e dur duke bërë këtë multikulturën. Po. Ne do krijojmë këtë biosferën e vogël që do kryojmë aty dhe si fillim do kemi pak produkte, por atë që do humbasim në sasi, do ta marrim në cilësi. Në cilësi, kështu që nuk ngelemi të humbur.